Një mbrëma zonja zotrimi se vini në edicionin qendror të lajmeve në Channel One. Të njohim me zhvillimet kryesore, vëmendja ka qenë e përqendruar tërësisht sot në politikë ku për të disa herë janë ritakuar dy liderët kryesorë të mazhorancës dhe përfaqësues të tjerë të dy partive politike PS dhe LSI. Ilir Meta dhe Edi Rama u takuan në vilën 30, tashmë shndruan në një rezidencë qeveritare dhe diskutuan për gati 2 orë. Nuk dihen detaje rreth asaj çfarë shton, por pranishëm kanë qenë edhe disa prej ministrave të kabinetit, mes cilëve edhe ministri Meta, i cili ka qenë vetmi që ka folur diçka. Gati 2 orë ka zgjatur takimi mes dy aleatëve të qeverisë, kryeministrit Edi Rama dhe kreut të kuvendit Ilir Meta. Takim ky i zhvilluar në rezidencën qeveritare. Në këtë takim ishin të pranishëm edhe dy krerë të grupeve parlamentare dhe disa ministra të kabinetit. Sipas ministrit të ekonomisë Arben Ahmetaj, takimi kishte në fokus ekonominë dhe u fol për një raakordim të politikave ekonomike dhe buxhetore. U raakordua për të gjitha politikat ekonomike, buxhetore, financiare që Alianca do ndërmarri në vitin 2016 edhe në afatmes. Do të folur për uljet e taksave, pas uljes së taksave për të gjitha, të gjitha propozimet janë të raakorduara edhe ka një qëndrim unik përballë asaj që do të bëjmë me ekonominë dhe me institucionet ndërkombëtare. Cili është qëndrimi unik? Taksa. Faleminderit. Zoti Ahmeta, cili është qëndrimi unik? Faleminderit, nuk ka taksa të ritura, nuk ka taksa më të ritura, nuk ka. Do të ketë ulura. Patjetër që do të ketë ulura. Patjetër, sidomos tek bujqësia, tek turizmi ka taksa të ulura. Ky është takimi i dytë brenda dy javësh mes kryeministrit Rama dhe kreut kuvendit Meta, zhvilluar në vilën 31 në kryeqytet. Njëherë pas takimit me kryeministin, kreu kuvendit Ilir Meta, pa cilësinë edhe të kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka pasur një takim të dytë me kreun e PDU-s Shpëtim Idrizi. Ky i fundit pas takimit ka bërë një deklaratë ku ka shprehur rezervat e tij lidhur me disa ndryshime shtrënguese në kodin penal për sa i përket biznesit. Takimi i radhës për kreun e kuvendit, njëkohësisht kreu i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim Ilir Meta pas takimit me Edi Ramën, ishte me kreun e PDI-u Shpëtim Idrizi. Me njëherë pas përfundimit të takimit, Meta është ndalur para gazetarve, ku shpreh se buxheti i vendit është fokusi kryesor për momentin. Do të takohem, besoje, me zotin Spao, me të gjithë që kemi mundësi, kjo është punojon, takohemi të bashkëpunojmë. Zoti Meta, në qendër ka qenë buxheti gjatë takimit të sotëm. Nuk është paraqitur si një projekt i tillë, për të parë, për të shikuar, dhe pasi paraqitet projekti, ju e dini që fillojnë diskutimet, fillojnë debatet, dëgjohen në grupet e interesit. Ne kemi dëgjuar një ekspoze të përfaqësuesve të qeverisë dhe kemi shkëmbyer disa mendime, kështu që jemi në vimësi të këtij procesi dhe me dëshirën që projekt buxheti sa më shpejt të paraqitet në parlament. Shpëtim Idrizi tha se në këtë takim i ngriti shqetësim zotit Meta në lidhje me burgosin e biznesit dhe se partia e tij është tërësisht kundur dhe se ky është një akt i paprecedent. Sigurisht që kemi shqetësimet tona edhe për sa i përket paketës fiskale. Unë këtu dua të shpreh qëndrimin e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet që ne jemi kundra burgosjes së biznesit, është një akt paprecedent, do të thoja. Sistemi shqiptar është sistem vetdeklarativ, pra biznesi e vet deklaron taksat si kontribut për shoqërinë. Sigurisht që administrata tatimore ka drejtë që të bëjë vlerësim tatimbor mbi deklarimin e biznesit, por në këtë rast barra e provës qëndron mbi administratën fiskale dhe nëse nuk ka dakordsi, nuk shkon njëri në burg, por janë në shkallët e apelimit tatimor dhe pastaj në gjykatën administrative. Ilir Meta më herët takua me kryeministrin Edi Rama, ku ishin të pranishëm dy krerët e grupeve parlamentare dhe disa ministra në ambientet e vilës qeveritare. Për ministrin e brendshëm gjerman Thomas de Maizière, shqiptarët nuk kanë asnjë motiv dhe arsye që t'i drejtohen azilit në Gjermani. Këtë herë e ka përsëritur këtë deklaratë gjatë vizitës tij në Tiranë, ku ka pasur një konferencë të përbashkët për shtyp me ministrin shqiptar të punëve të brendshme Samir Tahiri. Çështja e azilit dhe kriza e refugjatëve kanë qenë në fokus të takimit të ministrit të punëve të brendshme Samir Tahiri dhe homologu gjerman Thomas de Maizière. Tahiri u shpreh se qeveria është e vendosur për të luftuar emigrimin e palishëm, ndërkohë që po nxit punësimin e lishëm në Gjermani. Masat e marra nga autoritetet shqiptare dhe gjithashtu nga autoritetet gjermane kanë dhënë efekte duke ulur numrin e atyre që kërkojnë azil në Gjermani, por duke rritur numrin e atyre që
kthehen në Shqipëri, dhe nga ana tjetër e informova për ndërgjegjësimin konstant që bëjnë autoritetet shqiptare, duke i bërtitur qytetarëve shqiptar se praktikisht mundësit për të fituar azil në vendet e Bashkimit Evropian dhe në mënyrë të veçantë në Gjermani janë zero. Dhe nga ana tjetër, në gjetjen e rrugëve të duhura për incentiva të lishëm që do të bënin të mundur punësimin e lishëm të shtetëve shqiptare në Republikën e Gjermanisë. Për ministrin e Brendshëm gjerman, kërkesat për azil të shqiptarëve nuk do të merren parasysh, pasi Shqipëria është pallur vend i sigurt origjine, ndërsa po punohet në lidhje me përshpejtimin e procedurave të kthimit. Ky është një shqetësim i madh sepse nuk ka asnjë arsye pse shqiptarët të vinë dhe të kërkojnë azil me pretendimin e përndjekjes. Kjo është e papranueshme. Shqipëria është një vend demokrat dhe i sigurt. Azil kërkuesit shqiptar janë rreth 50.000, 4.000 prej të cilëve janë regjistruar vetëm në tetor. Nuk është e vërtetë që Gjermania jep shtëpi dhe para për azil kërkuesit nga Shqipëria, ne po përshpejtojmë procedurat e kthimit. Thomas dhe Mayer kanë nënvizuar se nga masat e fundit të ndërmarra, shifrat kanë ardhur në rënje, por mbetet ende punë për të bërë. Ministri i Brendshëm gjerman u prit në një takim të veçantë dhe nga kryeministri Edi Rama, ku në thelb të diskutimit ka qenë pikërisht çështja e azil kërkuesve. Kryeministri Rama dhe ministri gjerman vlerësuan bashkëpunimin mes vendeve në fushën e sigurisë të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, gjithashtu i cili mbetet një rëndësie parsore. Bashkëbiseduesit dakordsuan qëndrimin për thellimin dhe intensifikimin e këtij bashkëpunimi në të ardhmen. Sipas njoftimit për media, kryeministri Rama theksoi se qeveria shqiptare është thellësisht e angazhuar që të marrë pjesë dhe të ofrojë gjithë mbështetjen e saj në përpjekjet për bashkat komunitetit evropian për të dhënë zgjidhje më të mirë çështjes së emigrantëve. Por ndërsa ne shqetësohemi për fluksin e migrantëve sirian, autoritetet gjermane kanë publikuar sërish në një tjetër tabel me azil kërkuesit që vinë në këtë vend nga Shqipëria, pra për azil kërkuesit shqiptar. Janë 4.680, ky është një numër i cili e ka të bëjë pra pikërisht me muajin e fundit, muajin tetor, dhe janë persona shqiptar cilët kanë kërkuar azil në këtë vend të Bashkimit Evropian. Megjithatë, shqiptarët mbeten të dytët pas qytetarëve, apo edhe pse vjen re një ulje e numrit të kërkesave, mbeten të dytët pas sirianëve, pra që po largohen nga një vend në luftë. Sipas shifrave të publikuara nga Ministria e Brendshme gjermane, 49692 shqiptarë kanë kërkuar azil nga janari deri në tetor 2015. Shqipëria është në listën e vendeve të cilat janë shpallur vendet sigurta origjine, duke përshpejtuar procedurat e kthimit të azil kërkuesve. E pikërisht përballë këtij fluksi, autoritetet gjermane kanë vendosur të ndryshojnë tërësisht procedurat e të përshpejtojnë ato për të kthyer më njëherë azil kërkuesit që nuk përfitojnë qëndrim në Gjermani. Gjermania ka bërë publike planet për të përshpejtuar procesin e azilit për emigrantët. Lajmi është publikuar pasi koalicioni qeverisës arriti të zgjidhë problemin lidhur me këtë çështje. Kancelarja gjermane Angela Merkel tha se do të krijohen deri në 5 qendra të veçanta për azil kërkuesit. Sot kemi ndërmarrë një hap shumë të rëndësishëm. Diskutimet janë intensive dhe kanë filluar që nga dita e diele e përfunduan sot. Të gjithë këtë e kemi bërë në kuadër të krijimit të kushteve për të arritur sukses. Gjermania thot se pret të marrë të paktën 800.000 azil kërkues këtë vit. Më parë Komisioni Evropian ka thënë se 3 milionë migrantë kishte të ngjarë të mbërrinin në Europë deri në fund të vitit 2017. Fluksi i madh i azil kërkuesve ka shkaktuar trazira politike në të gjithë bashkimin evropian dhe shtetet anëtare nuk pajtohen për mënyrën e menaxhimit të krizës. Ndërkohë në Rinas ka pasur arrestime, pikërisht për ndihmë, pa dhënje ndihme të kalimit të paligjshëm kufirit dhe specialistët për hetimin e krimit në komisariatin policisë kufitare, pikërisht në aeroport, arrestuan flagrancë për veprën penale të parashikuar nga neni 298 dhe 25 dhënje ndihme për kalim paligjshëm kufirit kryer në bashkëpunim shtetasi Tayyip Bardhi, 64 vjeç banues në Tiranë, Ismet Hamitlaj, 61 vjeç, lindur në Korçë dhe banues në Tiranë, dhe Ismail Koparan, 68 vjeç, lindur në Turqi dhe banues në Turqi. Arrestimi i tyre u bë me bazën e informacioneve të grumbulluara nga policia kufitare si dhe detyrave të planit operacional Mirage 2015 të drejtorisë së policisë së shtetit në lidhje me goditjen e emigrantëve të paligjshëm. Sipas burimeve zyrtare të policisë, mësohet se këta tre shtetas duke përfituar nga mungesa e regjimit vizave për hyrje në shtetasve turq në Republikën e Shqipërisë në bashkëpunim favorizojnë hyrjen e tyre në formën e pricit e garantit dhe në vijim ndihmojnë shtetasit turq
në kalimin e paligjshëm kufijet në drejtim të Ungarisë dhe departimin e hapësirën e shteteve Schengen dhe të Bashkimit Evropian. Për këtë shërbim paguaj një shumë prej 3.600 euro në këmbim pra të mundësisë për të kaluar nëpërmjet territorit shqiptar. Nërsa kryetari i opozitës Lulizim Basha vazhdon në qëndrimin e tij në Kukës, këtë herë ja ka rezervuar të gjithë hapësirën diskutimit me fermerët dhe ka parashtruar edhe planin e demokratëve për këtë sektor. Gjatë takimit me fermerët e fshatrave të Kukësit, kryetari i Partisë Demokratike Lulizim Basha ka shpalosur platformën e opozitës për bujqësinë, duke theksuar se buxheti do të jetë rreth 100 milion dollar në vit. Skema që ne po shohim është skema e një buxheti jo më pak se 100 milion dolar në vit, që me ndarë në dy pjesë, subvencione si mas sektorve, dhe kryesoria që tjetë për gjithë fermerët është eliminimi i çdo takse për fshatën, bi naftën, bi plerat, bi fidanët, bi farat. Fermerët i kanë përcjell Bashës edhe shqetësimet që kanë për të nxjerrë në treg prodhimet e tyre dhe terrorin që ushtron policia. Fermerëve tonë jo është sekuestruar baza ushqimore, jo është bërë bari me tagon, nuk kanë drejt dalin fare në treg. Më gusht nuk ka ku shkon më. Qoftë edhe 200 litra raki ose një diçka tjetër, s'ta merr lokali. Po të smunë me ta marr, thotë sepse s'kam si e deklaroj unë mallin, hyrje, që ta regjistroj për faturat e TVSH-s. Para 3 javësh më është konfisku misri në Milot. 3 ton misër e kam blerë në Thoman. Tani edhe tregtarët ngurojnë shumë, kanë frikë. Kanë frikë se unë vetë personalisht për shkakun kam qenë për dy vishat që kam shqit, kam qenë në prokurori. Kreu i demokratëve ka premtuar edhe subvencione, si pas sektorve dhe eliminimin e taksës mbi naftën. Zhvillimet politike e ka kaluar ndoshta në plan të dytë si rënditje çështjen e prokurimit publik dhe abuzimeve që kryen në këtë komision dhe ne do të sjellim sërish të detajet tjera në dosjen investigative e cila ka fokus mënyrën se si janë këtë kaluar afatet për shqyrtimin e një ankimimi nga Komisioni i Prokurimit Publik nga vetë kreu këtij institucioni këri. Tashmë për Komisionin e Prokurimit Publik, lloji i shkeljes ligjore nuk përbën ndryshim. Për sa kohë vendimet e tij firmose në shkelje të hapur me ligjin e prokurimit. Këtë radh Gentian Këri firmos edhe pse afatet ligjore kanë përfunduar. Ky është vendimi numër 479, datë 14/7/2015. Ankimues Bashkimi i Operatorëve Ekonomik Ed Construction SHPK dhe 4AM SHPK. Objekti: rikonstruksioni ambienteve për ngritjen e qendrës rinore në Korçë me fond limit 11.430.736 lekë. Autoriteti kontraktor, Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Ky vendim shqyrtohet jashtë afateve ligjore, pasi ligji numër 9643, datë 21/10/2006 i ndryshuar, neni 63, përcakton afatet e shqyrtimit në themel të ankesës së operatorëve ekonomik. I kujtojmë Zotit Këri se respektimi elementëve formal të ankesës është kusht thelbësor për shqyrtimin në themel të saj. Mos plotësimi i këtij kushti e bën automatikisht ankesën të papranueshme. Komisioni i Prokurimit Publik duhet të kujdeset për të korrigjuar edhe veprimet arbitrare të organeve që zhvillojnë procedurë tenderimi, por në të vërtetë ky institucion me në krye Zotin Këri po shkel ligjin arbitrarisht duke mbyllur syt përballë përcaktimeve të qarta ligjore. Marrja në shqyrtim në themel e një ankese që nuk plotson kushtet formale për të vlerësuar tregon favorizim të hapur të operatorëve ekonomik në shkelje flagrante me ligjin e prokurimit. Ndërkohë na rezulton se vendimi ka dalë me shumicë votash, çka nënkupton ekzistencën e mendimit kundër brenda vetantarëve të komisionit, por që ky mendim nuk është publikuar në shkelje të parimit të transparencës përcaktuar në nenin 6 të rregullores, të cilin Zoti Këri nuk e ka as pak problem për ta shmangur, duke marrë parasysh gamën e gjerë të shkeljeve të realizuara prej tij. Channel One dispozon edhe mendimin kundër, i cili arsyeton deri në detaj konstatimin ton se kjo ankesë është jashtë afateve ligjore. Për më tepër, arbitrariteti i Zotit Këri reflektohet në prishjen e vendimeve të ministrive, të cilat në shumicën e rasteve kanë respektuar procedurat konform legjislacionit të prokurimit publik, sikurse rasti në fjalë. Channel One vijon të presë me durim një përgjigje nga agenti Ankëri për të bërë transparencë të firmave që hidhen në kundërshtim me ligjin e që heqin miliarda lekë në kurrizë të taksapaguesve shqiptar.
Investigimi i kësaj çështje do të vijojë edhe në ditët që pasojnë, sigurisht edhe gjatë javës ardhshme. Ndërkohë ne do të flasim tani për problematikat aktuale. Kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Velia ka nisur të paraqesë edhe detajet e projektit të tij për buxhetin e vitit të ardhshëm dhe ka nisur me degjesa publike duke filluar nga njësia numër 7. Kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj rikthen traditën e ish kryetarit të bashkisë Edi Rama. Ai u shpreh se bashkia duhet të ketë traditën e rishikimit të buxhetit. Duam të rikthejmë atë traditë të Edi Ramës në kohën e Bashkisë së Tiranës për të diskutuar buxhetin. Kjo bëhet dy herë më rëndësishme tani që Tirana është 25 herë më e madhe. Territori i Tiranës deri përpara 3 muajsh ishte 40 kilometra katror. Tani Tirana është 1000 kilometra katror. Velia ishte gjithashtu se në çdo njësi do të bëhet ajo që ka nevojë qytetari. Nëse duhet një kopësht, do të ndërtohet një kopësht. Nëse duhet një çerdhe, do të ndërtohet një çerdhe. Të marrim bekimin tuaj, nëse ky është buxheti që duam, apo nëse nuk duam një shkollë, po duam një çerdhe. Nuk duam një rrugë, po duam një lulishte. Nuk duam një park, po duam një terren sportiv. Dhe unë besoj që më mirë i marrim bashkë këto vendime, dhe pastaj edhe frytet e punës i shijojmë bashkë, se sa disa burokratë në bashki që marrin vendime pa lidhje me realitetin. Velia e bëri të ditur edhe buxhetin e bashkisë për vitin 2015, i cili do të jetë 10 miliard lek. Të spostohemi në Shkodër, ku tashmë ka një debat tjetër që nisë me ndërtimin e stadiumit të Loro Boriqi, pasi pritet të ketë nërhyrjet e tira në banesat për rreth e vendit ku është objekti. Si pas vetë banorve, tashmë ka diçka që po lëviz, por nuk ka asnjë lloj informacioni për mënyrën se si do të kompensohet dhe sa do të kompensohet çdo banese prishur. Rindërtimi i stadiumit Loro Boriqi në Shkodër do të shoqërohet edhe me prishje të tjera të ndërtimeve përreth stadiumit dhe që pengojnë përfundimin e projektit. Kjo vjen pas disa ditësh që kryeministri Rama inspektoi punimet. Por edhe pse fadromat e inspektoratit kombëtar të mbrojtjes së territorit kanë zbarkuar përreth, banorët ankohen dhe thonë se deri tani nuk janë njoftuar për ndërhyrjen. Më në ligjit jeni, shumë një, du ligjit. Vjerë që e se në muë, dhe ditë, e ose si të në mështar në javët, jenë të rizër, ti i kënë punë të me. Ja, dhe mund të me bo politikisht, për ne politikisht, për në bingë të rama, e ti halë. Një tjetër problematik për këto familje është edhe edhe më shpërblimit, pasi nuk kanë marrë asnjë shkresë për vlerën e kompensimit të trualit dhe të banesave të tyre. Shkojmë Kosovë, ku Komisioneri për Zërimin Johannes Han ka sjell lajmet mira për qytetarët, të cilët të shumë shpet mund të profitojnë nga liberalizimi i vizave. Vizita e Komisionerit Europian Johannes Han në Kosovë është shoqëruar me lajme të mira për vendin. Han tha se deri në fund të këtij viti ka shumë shanse që të jepet rekomandimi për liberalizimin e vizave për Kosovën. Gjatë këti viti mund të merret rekomandimi për liberalizimin e vizave. Nuk mund të bëjmë premtime se kur hyjnë në fuqi. Komisioneri për politikat të zgjerimit të bashkimit e Europian, takimin e pare kishte me Kryeministrin Isa Mustafa, me të cilin bajti një konferencë të përbashkët për shtyp. Han nënvizoi se vazhdimi dialogut me Serbin është obligim ligjor për Kosovën dhe përsolli një mesazh të qartë për opozitën. Institucionet duhen respektuar dhe lejuar të funksionojnë në kushtet e rregulla dhe produktive. Ligjvënësit e zgjedhur në mënyrë demokratike nuk duhen friksuar. Duhet të fokusohemi tek implementimi i marrëveshjes së MSA. Bashkimi Evropian do të vazhdojë këtë rol të fuqishëm në përkrajen e Kosovës. Të mos harrojmë që MSA i jep përkrajë zhvillimit ekonomik. Han gjithashtu lajmëroi se pas dy javësh kryeministri Mustafa do të vizitojë Brukselin, ku do të takohet me presidentin Juncker për të biseduar për përforcimin e marrëdhënieve të Kosovës me Bashkimin Evropian. Turqia po arreston çdo person të dyshuar për lidhje me ISIS në prag të samitit G20-s, pasi dyshimet janë për ndonjë atentat të mundshëm ndaj liderëve që do të bëjnë pjesë në këtë samit. Policia turke ka arrestuar 20 persona të dyshuar për lidhje me Shtetin Islamik. Ky operacion është kryer një javë para mbajtjes së samitit G20. Mediat vendase shpjegojnë se arrestimet janë kryer në zonën turistike Antalya, në kuadër të operacioneve në mbar vendin kundër ekstremistëve islamik. Turqia shihet si kanal i madh për militantët që kalojnë në Sirinë fqinje, teksa policia antiterrorit ka kryer bastisje të banesave të dyshimta në tre rrethe të rajonit të Antaljas.
Mësohet se mes arrestuarve janë edhe dy gra dhe gjithashtu janë sekuestruar shumë materiale të cilat tregojnë edhe lidhjet mes të arrestuarve dhe organizatës terroriste. Turqia ka marrë masa të forta sigurie për parambajtjes së samitit në datat 15 dhe 16 nëntor. Gjatë këtyre ditëve në terren do të jenë 11.000 forca sigurie për të garantuar mbarvajtjen e samitit. Në takim do të marrë pjesë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama dhe homologu i tij rus Vladimir Putin. Më herët, autoritetet turke kanë arrestuar edhe 41 persona, kryesisht nga Maroku, në aeroportin Ataturk të Stambollit, pas dyshimeve se po shkonin në Siri për të luftuar në krah të ekstremistëve. Qëndrojmë me zhvillimet nga bota, por shkurt në një blok të përgatitur nga redaksia Lame. Vjojnë protestat në Rumani pas dorëheqjes së kryeministrit Viktor Ponta. Është dita e tretë që qytetarët kanë dalë në rrugë dhe kërkojnë reformim të thellë politik. Ata shprehen se dorëheqja e kryeministrit nuk mjafton, por ky duhet të jetë vetëm fillimi dhe gjithë klasa politike të pastrohet nga individët e korruptuar. Dorëheqja e kryeministrit Ponta erdhi pas zjarrit që ra në një lokal nate ku mbetën të vdekur 32 të rinj. Ministria e Brendshme italiane ka bërë publik të dhënat e fundit statistikore mbi numrin e emigrantëve që kanë mbërritur gjatë 2015-s në territorin italian. Deri më tani në Itali kanë zbarkuar rreth 141.000 emigrant nga 945 udhëtime me mjete të ndryshme lundruese. Këto shifra shënojnë rreth 10% më pak të fluksit të emigrantëve në krahasim me vitin 2014. 90% e zbarkimeve të emigrantëve janë nisur nga Libia e komësia e prerjes së tyre është mjaft heterogjene. Dy persona kanë mbetur të vdekur, disa të tjerë janë plagosur pas një aksidenti të ndodhur në Bavarinë Veriore. Një tren pasagjerësh është përplasur me një automjet të mallrave të rënda me një kalim hekurudhor. Si pasojë e aksidentit, drejtuesi i trenit dhe ai i kamionit kanë gjetur menjëherë vdekjen, ndërsa dy mjetet janë përfshirë nga flakët. Do të sjellim një tjetër blok, por këtë herë me lajme nga bota e show biznesit. Si pas një artikulli të publikuar në revistën OK, raportohet se Miley Cyrus ishte e fiksuar me Kristen Stewart dhe misioni i saj ishte të lidhe me të, për duke se këngëtarja nuk e ka pasur këtë plan. Gjithashtu, raportohet se Yuli i Hannah Montana ishte i vendosur që të fitonte zemër në aktore së Twilight, por si pas burimeve të Gossip Cop, e gjitha kjo histori ishte qesharake. Si pas burimeve, kjo histori është frimuzuar në një postim që Miley ka bërë në llogarinë e saj të Instagram, në të cilën kishte publikuar Kristen të bashkan gjetur me postimin ku kishte shkruajtur Kristen është shumë tip, ndërkohë aktoria ishte përgjigjur duke thënë se ndihej shumë e vlerësuar dhe vetëm kaq. Grupi i legjendar Rolling Stones ka njoftuar se do të nisë një turne muzikor në Amerikën Latine pas 10 vjetësh mungesë në skenë. Grupi do të performoj këngët e ti për herë të parë në Peru, Kolumbi dhe në Uruguay. Jemi shumë të emocionuar për këtë turne në Amerikën Latine, pasi do të vizitojmë edhe vende ku nuk kemi qenë asnjëherë më parë. Publiku aty është fantastik, më i miri në botë dhe ka një energji të pabesueshme. Kështu ka thënë lideri i grupit Mick Jagger në një deklaratë për mediat. Turneu do të fillojë në Santiago, Kili dhe më tre shkurt do të vijojë në koncertet e Brazilit dhe në Mexico City, si edhe Lima e Bogota. Biletat do të dalin në shitje më 9 nëntor dhe koncerti do të mbahet në stadiumin America Latina Ole. Kitaristi Keith Richards është shprehur më herët gjatë kësaj viti se grupi ka në plan të sjellë në treg edhe një album që do të jetë i pari pas atij të vitit 2005, A Bigger Bang, pas turneut të Amerikës së Jugut. Edimar Martinez është shpallur femra më e bukur në botë. Në mesin e 65 përfaqësueseve nga e gjithë bota, Martinez arriti të rrëmbejë kurorën e më të bukurës. 20-vjeçaria Edimar Martinez është nga Venezuela. Spektakli i bukurisë i cili u mbajt në Tokyo ndryshe njihet edhe si Olimpiada e bukurisë. E me hiret e bukurisë botërore, edhe në fund të këtij edicioni qendror lajme, shikojte faqen tonë në internet channelvizuan.al ku mund vazhdoni të jeni edhe më shumë të ajournuar me informacione. Pas pak do të jemi në intervistën e mbrëmjes me deputetin demokrat Gerd Bogdani, mos u largoni.